qenë ata ku disa hanë në për ekspedita, edhe mu ka do bëdalaki, a ekipi tjetër me vazhdu hala më njitë. Mm-hmm. Edhe realisht ka ndodhë që mas 2 ore, ekipi tjetër ka thonë na po vazhdojmë, ata ka vazhdu edhe mas 2 ore ka rarë teku tjetër edhe i kam jutë edhe 2. Kështu që në momentin e parë që ka rarë teku parë, unë jëmë këthy, edhe asë që komenu në gjitjen, në fakt asë që komenu këthimin tam Himalaja në herë, se kërë jëmë këthy jëmë kohën e shkatëru me komplet edhe psikisht edhe fizikisht edhe po me kalimin e kohës, më ka dhash një 5-6 javë me shku në për fizio, se kisha edhe normal fundi sezonës edhe si vjetë, kam pak problem me shpinë, përshka e këqantave të ronda. Kështë që është fundi sezonës edhe është pak koha kur më lidhet edhe nga rkesat e këtë vitit, është shtatorit të tori. Që është po, në fizio të e ke shku, po te psikologu të është doashtë mes këti përjetimi, ka strundë? A, jo, realisht jo, s'kom shku, kom tentu me i gjithë që ato problemet ose që ato traumat vetë. Tu dojnë prap mal, si gjithë, edhe tu marrë me vetën, tu mënu me meditu edhe me qëtësu vetën edhe... mirë po, si vjetë këthimi prap në të njëtën. E përbalja në të njëtën, ke shku në të njëtën shteg, apo ke ndru të faktor shtegu, në njëtën shteg? Ka qenë njëtën shteg dhe në gjysë, ma në prej gjysë, ka qenë shtegu ma i gjatë, mi po ma i sigurt. Te për e kom pas vështirë, ka qenë një moment që më doke që për livri diqka dhe të isha, like, pse përbojnë që tenë. Po, nështë asë ka gjatë shumë, ka gjatë, si me thonë, një orë, nëse edhe ma pak. Edhe me thonë drejtën fizikisht, si vjetë jëmë konë shumë mirë edhe duke në maje kemi më rrinë natën, edhe nëse kemi mendu që kemi më rrinë më në gjesë, kemi mendu që është rruga ma e gjatë, unë jëmë konë ekipën e parë me... jëmë konë ekipën e parë bashkë me fixing team, do më të në që ata që fixojnë litarën, në dikonë dhe 3-4 shërpa. Edhe që qëto është pjesa e ortekot, vitit kalumë. Vitit kalumë. Kështu që... E uta, gjithë kjo rrugë, gjithë kjo mundim botë për me mri në maje, po sa zgjatë ma ndi qëndrimi në maje aty? Më varët, për shambull në këtë maje në s'kom nejtë shumë, se pjesa më këthy, o ka qenë një pjesë që është shumë e ekspozume, një kurizore, edhe realisht do isha me të vërtet me kalu natër, mësë me pa shumë. Dhe normal që tentoj mu këthy sa ma shpejt në kam bazë, e kam pi bazë, ma ndi është dikon dhe një 15 orë tjera, kështu që ideja është me zbritë sa ma shpejt. Normal, i bojna fotografit, nëse është ditë, nëse është mati mirë, rrim një orë, edhe normalisht jo më pamjen po. Për ndryshë në këtë maje është kjo fotografia maje, s'kom rrinë natën. Nuk ke pa shumë? Jo, nuk kom pa shumë, po kom pa normal të zbritë e poshtë, ma ne kom fillu me pa pamjen edhe dritat. Tepër bukur e kemi pas motin shumë mirë. Realisht edhe tjetra syë e pse e minis më herët është se në ora 9 më nxesë ndryshe ke moti, vishin ernat e forta edhe na kemi tentu që sa ma shpejt me zbrit poshtë mësme na ndzonë qaj moti keqë në maje. E the që gjatë saj rrugë e ke pyt vetëm pse? Qka është përgjigja jote në një moment t'il, ndaj vetës, për një pse? Një më zna një femi moti, kemi folë shumë shpesh për ekspedita, po me thonë drejten, gjithë për me mri mi realizu do ekspedita tila, me që ka që force, mënde, e kovull, netë, sakrificë, krejtjerat, të vyjm pa tjetër një, që shme thonë një farë motorit që të shtin me drejtë që ati qëllime. Edhe kërë më thotë dikush pamja, nuk është pamja, se ti po më nejo në normal që mu më pëlqen pamja, po se me thonë ka plët sende që ndikojnë që unë mësë me u këthy kur të e kom që të pikim pëse. Fakti që për herët parë flamuri Kosovës ka valvu së cilën majë 8000 metra, fakti që jam e vetëm janë Balkan që jam që ka që ofër 14 majëve dhe i kam 30 majë përfundume, fakti që inspiroj plët fëmi të rritë Kosovës me marrë një rukëtim, jo, ndështë ta mund gjitë në majët 8000 metra, po thjeshtë me respektu vetën, me dash natyrën, me dash trupin, me dash tjetën e shneqme, me jetu një e shneqme, me mbrojt natyrën. Të tëtë ka shumë sende që ndikojnë që unë mësë më këthy, edhe sidomas, kur kom fillu me punu me fëmi, edhe me librin u të amaleve, kom pa që
Dërshimi mundet me ndodh edhe kur bën edhe kur nuk bjen medalje olimpike në shpe, po edhe kur i ngjat muajt 8000 metra. Interesant. Si një person e vendos me marr këtë rrugtim, po edhe me mbajt, mos më ndalë edhe mos më kthyj, qof pas secilit përjetim, traum, secilës vështërsi që e merr. Kur është muaja e ardhshme, e di që në këto momente kreç ka përdo nëshme shiju suksesin e 13-ës muaje, por e di që edhe në anën tjetër planifikimet janë aty për me kompletu kreç qëllimin. Po, muaja e ardhshme është në prill, fillon në fillim prillit edhe përfundon në fund majit. Është muaja Kanchen Junga, është muaja e tretë më e ulta në botë. Pra nuk i kanë ndjekur në një rend nga për të themi më e ulta nga 14-at ose nga më e ulta nga 14-at. Jo. Vetëm janë 14 muaj dhe unë varësisht na njëna ka kushtuar më shtret, na njëna ka kushtuar më lirë, ka një herë varet sa pare kom pas sa të kom shku, ka një herë varet çfarë ekipe ka qenë në për muajt e caktume edhe që aty kom vendosë me shku. Në ndërkohë muaja Kanchen Junga, unë si vjetë kom tentu në gjitjen atje, kom najtë 6 javë edhe s'kemi tentu, nuk kemi arrit të rimaje, edhe pse kemi tentu 3 herë kemi pas samit push. Është muaja shumë teknike edhe është kogja vështirë, mirë po përshka këtë mungesës leadershipit, që është ashtë dhe më herët, nuk kemi mrimi në gjithë, s'ka pas fiksim të litarve edhe plët faktor tjerë, mirë po besoj edhe shpresoj që kthehem vitin arshëm edhe maj besoj që duhet mi përfundu 14. 14 muajet në maj me imbaru. Të gjitha, unë e bona një print të listës me 13 të parat, nuk e di në qovë se është korekt, e ti mundesh me dit edhe në qovë se e ki prikës.